Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion të parë informativ këtu në televizionin Klan, ku do të njohim me zhvillimet kryesore. Fatkeqësisht do ta nisim me ngjarje të rënda. 2 persona kanë humbur jetën në 2 aksidente të ndryshme gjatë natës në Lushnjë. Të 2 viktimat kanë qenë drejtues motorcikletash, ndërsa shkaku kryesor ka qenë shpejtësia tej normave në lëvizje dhe mungesa e ndriçimit në rrugët ku ata lëviznin. Një prej viktimave, Alban Petro, 29 vjeç, në orën 2 të mëngjesit, është përplasur me një mjet Volkswagen, i cili ka qenë ndaluar nga patrulla e policisë në aksin kryesor rrugor të fshatit Këmishtaj. Në momentin që patrulla e policisë po pyeste drejtuesin e makinës për arsyet e daljes në këtë orë, viktima është përplasur nga pas me motor. Pas aksidentit është nisur për në spital, por atje ka ndërruar jetë. Gjithashtu, më herët një 63 vjeçar ka humbur jetën në një aksident në fshatin Grabian. Viktima ka qenë duke lëvizur me motor kur është përplasur me një mjet bujqësor dhe ka ndërruar jetë në vend. Një plagosje me armë ka ndodhur pas ditën e djeshme në afërsi të urës së Bunës në Shkodër. I plagosur është një 50 vjeçar i identifikuar si Gëzim Bici. Ai është qelluar 2 herë me pistolet dhe ndodhet në spital në gjendje kritike për jetën. Policia tha se ka ndaluar një person të dyshuar si autor të ngjarjes. Burime policore thanë se shkaki i ngjarjes janë konfliktet e pronësisë. Pas vrasjes së 2 vëllezërve Haxhia në Shënavlash të Durrësit, policia ka mundur që të mbledh prova dhe dëshmi në lidhje me dinamikën e ngjarjes. Bazuar pikërisht në këto të dhëna, televizioni Klan ka mundur që të rindërtojë në 3D skenën e krimit, ndërsa ka mësuar se në atentat kanë marrë pjesë 3 persona. Një ditë pas ekzekutimit të vëllezërve Viktor dhe Besmir Haxhia, grupi i ekspertëve të policisë kriminale u kthye sërish në vendin e atentatit, në rrugën e tregut të makinave në Shënavlash të Durrësit. Qëllimi ishte që me provat e dëshmitë e mbledhura të rindërtohet skena e krimit. Janë marrë po ashtu disa dëshmi të reja, çdo e dhënë e siguruar deri tani flet për një atentat të mirë organizuar. Televizioni Klan mësoi nga burimet të policisë se në vrasje morën pjesë 3 persona. 2 prej tyre qelluan me breshëri armësh ndaj vëllezërve Haxhia, ndërsa i treti është drejtuesi i automjetit me të cilin vrasësit u larguan nga vendi i ngjarjes. Kjo është skena e ndërtuar në 3D bazuar në të dhënat e mbledhura nga grupi hetimor. 2 vëllezërit po uthonin nga Shënavlashi në drejtim të Shkozetit, të njëjtën rrugë po ndiqnin dhe autorët, të cilët i bën prit dhe më pas i qelluan për vdekje. Hetuesit kanë siguruar filmimet e kamerave të sigurisë së një biznesi disa metra më tej. Aty duket një automjet tip Toyota Gripa Targa që dyshohet të jetë përdorur nga vrasësit. 2 vëllezërit nuk kanë precedent penal në vendin tonë, por 36 vjeçari Besmir Haxhia, i njohur me nofkën Miri i Kolës, rezulton i dënuar me disa vite burg për trafik droge në Holland. Vllai tjetër Viktori ishte avokat prej 3 vitesh. Ata kishin në pronësi disa biznese, makina me qira, shërbim karotreci, lavazh dhe një pikë exchange. Si pista për zbardhjen e ngjarjes, policia po heton të shkuarën e 36 vjeçarit, por edhe nëse 2 vëllezërit mund të kenë pasur konflikte që lidhen me biznesin e tyre. Policia ka arrestuar autorin e vrasjes së 2 fish të ndodhur në qytetin e Lezhës dhe ka zbardhur edhe motivin e krimit. Autori është 40 vjeçari Aleksandër Përdoda dhe mendohet se është ndihmuar nga vëllai i tij, i cili aktualisht është në kërkim. Ky është Aleksandër Përdoda, autori i krimit ku mbetën të vrarë 2 persona në fshatin Lajme të Lezhës. Policia njoftoi arrestimin e tij, ndërsa bën me dije se ka izoluar tashmë 40 vjeçarin në qelitë e komisariatit të Lezhës. Shkak për vrasjen e 2 fisht është një sipërfaqe toke, pikërisht në vendin ku u gjetën 2 trupat e viktimave, Kol Muranit dhe miku të tij, Prenk Simonit. Për pronën, kishte një konflikt të hershëm mes njërit prej viktimave, Kol Muranit dhe personit arrestuar. Pas arrestimit Përdodës është shpallur në kërkim dhe vllai i tij. Ky fundit mendohet se ka ndihmuar autorin e krimit të largohet nga vendi i ngjarjes, por në njoftimin që dha për mediat, policia tha se nuk është gjetur ende arma me të cilën u krye vrasja. Trupat e 2 të vrarëve u gjetën të hënën pasdite nga djali një prej viktimave, i cili tentoi të fliste në telefon me të atin dhe për disa orë nuk kishte përgjigje. Ai udhtoi drejt fshatit Lajme dhe më pas njoftoi policinë. Fran Murani kishte numrin më të madh të plumbave në trup, çka shtoi dyshimet se ai kishte qenë shënjestra e atentatit. Një punonjës i burgut të Peqinit është plagosur me një plumb mbrëmjen e djeshme duke dalë nga ky institucion. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 19:40 dhe mësohet se i plagosuri është Idajet Paja, 41 vjeç, me detyrë instruktor i qenve. Sipas policisë, autori i ngjarjes është një 35 vjeçar identifikuar si Gazmend Kaseja, i cili është vënë në pranga. Ai ka qelluar me armë në ajër në një kodër në fshatin Progrër dhe një nga plumbat ka lënduar aksidentalisht punonjësin e burgut. Policia thotë se gjeti dhe sekuestroi edhe armë
armën e përdorur nga autori. I plagosuri është jashtë rrezikut për jetën, ndërsa vjojnë hetimet për zbardhjen e plotë ngjarjes. Ministria e Arsimit ka vendosur që të hapë shkollat për 3 javë vetëm për maturantët, duke filluar nga 18 maj. Për të gjithë të tjerët, mësimi do të vazhdojë online. Maturantët do të jenë të vetmit që do të rikthehen mësimit në 18 maj për të pasuar më tej me provimet në qershor. Arsyeja sepse nuk mund të hapim të gjitha shkollat ka të bëjë me numrin e madh të nxënësve që kemi në shumë shkolla dhe pamundësinë që kjo paraqet në ruajtjen e distancës sociale mes nxënësve. Kështu që vendosëm të hapim shkollat vetëm për gjeneratën e maturantëve, duke i shpërndarë nxënësin në të gjitha klasat e shkollave të tyre, dhe që numrin e nxënësve në klasë të mos e kemi më shumë se 10 deri në 12 nxënës, apo maksimumi 15. Provimet do të realizohen mes datave 8 dhe 18 qershor. Për të gjithë nxënësit nga klasa e parë deri në të 11-ën, mësimi do të vijojë nga shtëpia. Vlerësimet përfundimtare do të mbyllen 2 javët e para të qershorit nga mësuesit nëpër shkolla ku edhe i kanë regjistrat, duke u bazuar në notat që janë marrë deri me datën 9 mars, kur i kemi mbyllur shkollat, dhe duke marrë parasysh edhe vlerësimet në kushte shtëpie, por këto të fundit vetëm në qoftë se ndihmojnë dhe jo penalizojnë nxënësit në përmirësimin e notës. Ministria e Arsimit ka vendosur gjithashtu edhe anullimin e provimeve për nxënësit e klasave të 5-ta dhe të 9-ta. Notat e provimit të lirimit, klasës së 9, kalkulohen duke aplikuar formulën e vlerësimit të notave të shkollës mesme ulë, përfshirë edhe klasin e 9. Kjo bëhet me komisione lëndore në bazë në shkollë. Mësimet e marra në kushtet e karantinës do të ripërsëriten sërish në fillim të vitit shkollor në shtator. Nxënësit që mendojnë se nuk kanë marrë mjaftueshëm njohuri, do të lejohet të përsërisin vitin nëse duan. Një prej pacientëve me COVID-19 ka ndërruar jetë në vendin tonë nga koronavirusi, duke çuar kështu totalin e viktimave në 30, teksa Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se në 24 orët e fundit janë identifikuar edhe 14 raste të reja. Një 52 vjeçar që ndroi jetë mëngjesin e të martës, është viktima e 30 nga koronavirusi në vendin tonë. Pavarësisht përpjekjeve të mjekëve në shërbimin infektiv, pacienti nuk e ka fituar betejën me virusin. Ka ndruar jetë një 52 vjeçar nga Kruja me inicialet SB, i cili ka qëndruar për 8 ditë në reanimacion i intubuar në spitalin infektiv. Ndërkohë Tirana, Kruja dhe Shkodra vijojnë të regjistrojnë raste të reja të personave të prekur nga COVID-19. Nga rezultatet e testimeve janë konfirmuar 14 raste pozitive, nga të cilat 7 janë në Tiranë, 5 në Krujë dhe 2 raste në Shkodër. Deri në këtë moment janë konfirmuar me COVID-19 pozitiv 750 raste. Mosha mesatare e rasteve të konfirmuara është 46.8 vjeç. Në një lidhje me edicionin e lajmeve në televizionin Klan, specialistja e SHP-s Eugena Tomini sqaroi se disa prej tyre janë vatra të reja. Mbështetur në edhe hetimin epidemiologjik të rasteve të reja në 24 orë të fundit, kemi dhe raste të reja, por edhe kontakte sekondare të rasteve primare. Në 2 spitalet COVID, numri të shëruarve vijon të jetë i njëjtë. Në shërbimin infektiv aktualisht janë 27 të shtruar, 3 pacient prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa në spitalin Shep Qendroqi ose COVID-2 janë 5 pacient të shtruar, 2 prej tyre në terapi intensive në gjendje të rënduar. Në të 2 spitalet COVID aktualisht po marrin shërbim 32 pacient. 9 pacient janë shëruar në 24 orët e fundit, duke e çuar totalin të infektuarve në 431 persona, shifër kjo më e lartë se të sëmurve aktiv që po trajtohen në spitale apo banesa. Fondi Monetar Ndërkombëtar parashikon një tkurrje me 1 miliard euro sa i takon prodhimit kombëtar të Shqipërisë për këtë vit. Në një raport të posaçëm për Shqipërinë thuhet se borxhi publik pritet të shkojë në 75.6% dhe se mund të rrezikohet një rritje e tij nga kursi i këmbimit. Fondi Monetar Ndërkombëtar parashikon rënje në të gjithë zinxhirët ekonomisë shqiptare dhe rritje të gjithë treguesve makroekonomik, që në fakt duhet jenë të ulët, si borxhi dhe deficiti buxhetor. Në një analizë të detajuar për Shqipërinë, fondi parashikon se konsumi i popullatës do të ulet me 0.9% të prodhimit kombëtar, ndërsa vetë prodhimi brendshëm bruto do të tkurret me afro 1 miliard euro për të gjithë vitin 2020. Rënje të theksuar pritet të kenë këtë vit për shkak të pandemisë dhe investimet e huaja direkte. Ato projektojnë të shkojnë në 741 milion euro për 2020,
nga rekordi 1 miliard e 31 milion eurove një viti më parë. Shkak për këtë është edhe përfundimi i 2 investimeve të huaja madhore të veprave në energjetik si gasjellësit TAP dhe hidrocentralet. PMN vlerëson se borxhi publik do të rritet në 75.6% të prodhimit kombëtar, por duke analizuar skenarët e goditjeve që mund të pësojë ekonomia dhe rritja e pasigurive në tregjet e huaja, nëse do të kemi një nënçmim të monedhës kombëtare, atëherë borxhi publik do të kërcej në 91% të GDP-s. Në një tronditje të nënçmimit të kursit të këmbimit me 30%, borxhi i jashtëm do të arrinte kulmin në 91% të prodhimit të brendshëm bruto në vitin 2021. Ky vit pritet të mbyllë me rënje të theksuar shkëmbime tregtare, PMN pret ulje të eksporteve me 38%, ndërsa importet pritet të reduktohen me 21.4%. Mbi 12.000 familje të cilat u refuzuan për pagën e luftës do të marrin një ndihmë financiare prej 16.000 lekësh. Vendimi i qeverisë parashikon një ndihmë financiare edhe për naftëtarët e Ballshit. Qeveria ka miratuar 2 vendime të cilat japin rrugë dhënies së ndihmës ekonomike në situatën e krijuar nga pandemia COVID-19 për 2 kategori: punonjësve të padeklaruar të cilët janë në kufit e mbijetesës dhe naftëtarëve të uzinës së Ballshit. Çdo familje e cila ka aplikuar në skemën e ndihmës ekonomike që prej korrikut të vitit 2019 dhe deri në prill të këtij viti, por është refuzuar, do të marrë shumën 16.000 lekë të rinj. Kjo incentiv jepet për kategoritë të cilët më parë mund të kenë patur një punë informale dhe të ardhurat që merrnin nuk i klasifikonin si përfitues të asistencës sociale, ndërsa pas përhapjes së pandemisë, shumë qytetarë kanë humbur punën, përfshirë dhe ata të padeklaruar, duke u gjendur në situatë të vështirë financiare. Do të jenë drejtoritë e shërbimit social shtetëror që do të dërgojnë listat e aplikuesve të përgjithur në bashkitë përkatëse, ndërsa njësitë vendore do të lajmërojnë përfituesit për mënyrën se si do të tërhiqet pagesa. Naftëtarët e uzinës së Ballshit do të marrin ndihmë financiare prej 40.000 lekësh. Përfitues do të jenë të gjithë ata që figurojnë në listë pagesat e dhjetorit të vitit të shkuar dhe personat me pagë bruto nën 100.000 lekë. Vendimi është botuar në fletoren zyrtare dhe është menjëherë i zbatueshëm, duke i hapur rrugë procesit të derdhjes së pagave. Në total, fatura financiare në buxhetin e shtetit nga kjo paketë ka vlerën e 2.3 milion dollarëve, ku përfitues janë afërsisht 800 naftëtarë të Ballshit dhe mbi 12.000 familje që nuk janë përfitues të ndihmës ekonomike. Plazhet tona janë mbyllur, por për policinë duket e pamundur që të kontrollojë 316 kilometër vijë bregdetare për të mos lejuar njerëzit që të futen në det, siç do të kemi mundësi ta shohim edhe nëpërmjet pamjeve në kronikën në vijim. Edhe vendet fqinje i kanë mbyllur plazhet dhe i pari vend që pritet që t'i hap ato në mes të muajit maj është Mali i Zi. Këta të rinj në zonën e Curilave në Durrës nuk rezistuan dhe e thyen rregullin. Ata u futën në det në një plazh privat, edhe pse autoritetet e kanë ndaluar për shkak të pandemisë. Policia po patrullon dhe ndërhyn në çdo rast të thyerjes së rregullit, por duket e pamundur që të kontrollojë 316 kilometër vijë bregdetare që ka vendi ynë. Ngrohja e motit do ta bëjë detin akoma më të parezistueshëm. Plazhet janë mbyllur edhe në vendet e rajonit në Greqi, Itali, Maltëzi e Kroaci. Vetëm qeveria e Malit të Zi ka përcaktuar një datë kur mund t'i hap plazhet për pushuesit. Më 18 maj gjithkush mund të shkojë në det, por në masa të rrepta higjiene. Greqia, Italia dhe Kroacia po vazhdojnë t'i mbajnë mbyllur plazhet dhe nuk kanë vendosur afat. Fillimi i qershorit është më i mundshmi. Në Kroaci dhe Itali plazhet po ruhen me dron. Kryeministri i Italisë Giuseppe Conte la të hapur mundësinë që me fazën e tretë të lehtësimit të masave që nis më 4 maj do të shqyrtohet hapja e plazheve në qershor si afati më i afërt. Operatorët turistik po shqyrtojnë mundësinë e çadrave dhe shezllonëve të rrethuar me xhama plastik me lartësi 2 metra e deri 4.5 metra gjerësi e gjatësi. Një variant që është përfolur edhe për Shqipërinë, por që nuk është zyrtar. Në Shqipëri autoritetet thanë se do të vendosin përhapjen e plazheve në varësi të ecurisë së pandemisë, ndërsa operatorët turistik kërkojnë një plan të qartë për të përgatitur. Turizmi në vendin tonë ze afro 20% të prodhimit të brendshëm bruto dhe pandemia parashikohet të sjellë dëme të mëdha këtij sektori dhe ekonomisë në tërësi. Ndërsa qeveria e Maqedonisë së Veriut ka vendosur të lehtësojë masat e lëvizjes këtë fundjavë në lidhje edhe me festën e 1 majit. Megjithatë, autoritetet thonë se është ende herët për të hequr plotësisht kufizimet. Qeveria e Maqedonisë së Veriut miratoi vendime të reja për festën e 1 majit. Të premten, të shtunën dhe të dielën, ora policore do të fillojnë nga ora 14 dhe do të zgjasë deri në 5 të mëngjesit. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe njoftoi se është ende herët të flitet për heqjen e tërësishme të restriksioneve të lëvizjes.
Ende jemi të kujdesshëm me numrat. Do të shohim ecurin pas festave të majit, por edhe në fillim të javës së ardhshme. Tani për tani, ora policore do të mbetet në fuqi. Ndërkohë, 3 pacientët të infektuar me COVID-19 të kyçur në respirator ishin të parët që gjatë ditës së sotme kanë marrë ozonoterapi. Autoritetet shëndetësore kanë njoftuar se vendimin se cilët pacient do t'i nënshtrohen kësaj terapie e kanë miratuar një konsilium mjekësh dhe se do të zbatohet në 2 spitalet e Shkupit. Ata kanë bërë të ditur se terapia me oksigjen nuk shëron nga COVID-19, por ndihmon në përmirësimin e kondicionit shëndetësor të pacientëve. Tjetër panoram na vjen nga Serbia, e cila po planifikon që të heqë të gjitha masat bllokuese deri në datën 18 maj. Autoritetet po planifikojnë hapjen deri në atë datë të restoranteve, qendrave tregtare, por edhe aktiviteteve sportive, megjithatë me masa të rrepta të higjienës. Serbia ka vendosur që deri me 18 maj të normalizojë gjithçka, duke filluar me parqet dhe transportin lokal. Kopshtet, pastaj transportin në mes të qyteteve, hapja e restoranteve dhe bareve, qendrave tregtare, sporteve në mjedise të hapura e deri në fund me 18 maj kur pritet të hapen aeroportet. Të gjitha këto do të bëhen në pajtim me rekomandimet e epidemiologëve dhe udhëzimeve ndërkombëtare. Në të gjitha fushat do të ngelin masa kujdesi dhe do të funksionojnë me rregulla të reja. Ky është një mendim profesional pa presione. Natyrisht që gjendjen duhet ta shohim edhe në aspekte të tjera të shoqërisë, por ne udhëzimet i japim të bazuara në fakte shkencore. Serbia deri më tani ka 8497 raste, pasi në 24 orët e fundit janë shënuar 222 raste, por që konsiderohet një gjendje normale. Me 6 viktima të reja, numri të vdekurve është 168 persona. Deri më tani 1260 persona janë shëruar. Në parlament janë kthyer deputetët bashkë me masat për pandeminë. Idroseferi, TV Klan Beograd. Kreu i opozitës italiane, Matteo Salvini, paralajmëron protesta kundër masave bllokuese që sipas tij po falimentojnë edhe ndërmarrjet italiane. Sipas tij këto masa po rrëmbejnë liritë dhe të drejtat themelore të njerëzit. Lideri i opozitës italiane Matteo Salvini paralajmëron nisjen e protestave kundër qeverisë Conte, pavarësisht masave të rrepta bllokuese, në vendin që konsiderohet si vatra e koronavirusit në Europë. 1 maggio noi lanciamo un piano per la ricostruzione nazionale. Prej 1 maj do të shpalosim planin e rindërtimit kombëtar dhe po të jetë nevojshme, nëse s'na dëgjojnë, do të shfaqemi në sheshe duke respektuar në mënyrë rigoroze rregullat, duke ruajtur distancën me doreza e maska. Salvini akuzon qeverinë se me këto masa po e zhyt Italinë në krizë ekonomike dhe nuk ka asnjë plan për ta shmangur atë. Abbiamo accettato tutte le chiusure. Pranuam të gjitha mbylljet e kufizimet, por liria është e paçmueshme. Nuk do të doja që dikush në emër të virusit të jetë duke abuzuar me durimin e italianëve, duke përgatitur shitjen e ndërmarrjeve tona me ofertat më të mira në Gjermani e Kinë. Ndërsa këshilltari i ministrit italian të shëndetësisë Walter Ricciardi shprehet në një intervistë për të përditshmet italiane se kjo verë mund ta ndihmojë globin të shpëtojë nga koronavirusi. Sipas tij, në ambiente të mbyllura me temperatura mbi 24 gradë Celsius dhe me lagështi prej 20%, virusi mund të rezistojë në përsipërfaqe deri 18 orë, ndërsa mbi 35 gradë Celsius dhe në lagështir deri 80%, virusi zhduket brenda 1 ore. Megjithatë, për shumë shkencëtar, kjo teori mbetet për të vërtetuar. Spanja ndërkohë po shqyrton mundësinë e hapjes së bareve dhe restoranteve, por sigurisht në masa të rrepta të sigurisë kundër COVID-19. Në Madrid konkretisht po testohet një model rrethimi me xhama plastik i tavolinave në restorante. Tavolina të rrethuara me xhama plastik që ndajnë edhe bashkëbiseduesit anash dhe përballë njëri tjetrit. Ky është plani që do të shpëtojë baret dhe restorantet në Spanjë nga falimentimi për shkak të masave bllokuese kundër përhapjes së koronavirusit, që u ka vënë atyre kyçin prej më shumë se 1 muaji. Një model i kësaj ndarje e ka nisur të testohet këtë javë në restorantet e Leganesit, lagjen periferike në jug-perëndim të Madridit. Modeli është propozuar nga një firmë prodhimi të materialeve plastike për të plotësuar nevojat emergjente që kjo kategori biznesi ka për të mbijetuar. La situación ahora mismo de la hostelería es una Situata në sektorin e akomodimeve është shumë kritike dhe nëse do të kufizohet më gjatë, shumë njerëz do të kenë vështirësi për të rihapur bizneset e tyre. Në bare dhe restorante do të përdoren edhe kamera që masin temperaturën e klientëve për identifikimin e të infektuarve të mundshëm. Me lehtësimin e masave që hyjnë në fuqi këtë javë, qeveria spanjolle po shqyrton të gjitha mundësitë për rihapjen edhe të kësaj kategorie biznesi. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion të parë informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirë takofshim.